Po ku je më Lulo, ku je? Po ti më Rome, ku jeni më se na knoqët me këto video këto ditë. Keni fillu të citu Nikatilin për gjithë të kongët që ka bo Nikatili. Mirë po, Nikatili ka bo kongë edhe për politikanët e Kosovës. Po ne jemi një gjak, jemi një komb, njëjtat vese keni edhe ju se do të Kosovës. Gjoni çik, gjojni. Një me kom selon për këta në politik Kosovës si thoj non, po e shojnë si karrik. E në E ne prisni, ka akoma. Ky është vetëm fillimi, ju mund Nikatilin, ne mund Nikatilin. Po kemi edhe ca këngëtarë të tjerë që ja vlen t'i citojmë se kanë folur shumë për politikën. Shihemi, shihemi, mos e vrisni menjën ju, boni gallat me popullin. Po ku je më Lulo, ku je? Po ti më Rome, ku jeni më se na knoqët me këto video këto ditë. Keni fillu të citu Nikatilin për gjithë të kongët që ka bo Nikatili. Mirë po, Nikatili ka bo kongë edhe për politikanët e Kosovës. Po ne jemi një gjak, jemi një komb, njëjtat vese keni edhe ju se do të Kosovës. Gjoni çik, gjojni. Një me kom selon për këta në politik Kosovës si thoj non, po e shojnë si karrik. E në E ne prisni, ka akoma. Ky është vetëm fillimi, ju mund Nikatilin, ne mund Nikatilin. Po kemi edhe ca këngëtarë të tjerë që ja vlen t'i citojmë se kanë folur shumë për politikën. Shihemi, shihemi, mos e vrisni menjën ju, boni gallat me popullin.